Çka do të thot object oriented programming? Nëse je programer, ti vetëm e ke ndëgjuar këtë shprehje OOP, object oriented programming, ose nëse don bëhesh programer, ke hasë në këtë shprehje në object oriented programming. Po çka do të thot kjo shprehje? Si përdoret kjo? Unë do të mundona ta shpjegoj aq thjesht, sikur me molla me dardha, kemi një shprehje në Kosovë që thonë, spjegoma thjesht, sikur ta kuptoj me molla me dardha, nuk e di pse ka kartë kjo shprehje, më shta, ka qenë me nëmru ose me mbledhe, ki dy molla dhe një dardhë bëjnë tri. Po si do qofë, ne do ta spjegojmë krahasimin apo lidhjen e objekteve në jetën e përditshme edhe çfarë janë objektet në programim. Okay? Tash, nëse mendojmë për fjallën objekt, në jetën e përditshme, objekt nuk do të thotë vetëm një ndërtesë apo një shtëpi. Objekt është edhe molla, objekt është edhe dardha, objekt është lapsi, objekt është telefoni, tavolina, këto janë objekte. Tash, e marmi edhe e përkufizojmë objektin, që ta, pastaj do të lidhmi me atë njëtën përkufizim me objektet në programim. Një objekt ka identitetin e vet, e ka emrin e vet. Okay? Da, shambë dardha, është dardha. Okay? Baba jem, këtë birë, une nuk i thëmë mollës helikopter. është një shprehje shumë interesant. Okej, okay, babi, nuk i thëmë helikopter. Do me thonë, kjo është shprehje që nuk do me laku fjallin. Okay? Nuk i thëm bardhës zezë, kemi në gjukët fjallë. Më thoni, jep një identitet ati objekti. Identiteti një, më në men, identity në gjuhën angleze. Pastaj një objekt ka atributet e ti, ose atributet e sa. Molla, kjo molla është e kuqe, shembo. Kjo molla ka këtu një bisht, e kështu më ratë. Këtu janë atributet, formën e ka këtu në bëllakt. Pastaj edhe një objekt i ka sjelljet, apo behaviors, identity, identiteti, attributes, atribute, edhe sjelljet, që dhe kemë behaviors, në gjumë anglezi. Në mbolla, molla, mundet më ngrën, sjellja dhe që ne ngrën i molla, apo telefoni, me telefon, një ndër prej sjellje është me folë, apo me lojra, sjellje, të më thonë si e përdojë telefonin, si e përdojë objektin. Tash, nëse i mbajmë mend këto tri gjëra, ke identiteti, emri, edhe pastaj atributi, attributes, edhe sjelljet apo metodat, atëherë ne mund të kuptojmë më lehtë se si e bëjmë programimin tash me objekte. Okay? Dhe do të vazhdoj une edhe do të bëjmë në gjuhën e parë programuese një objekt. Dhe do t'i definojmë këto vetit, tri vetit që e ceka. Une, s'pari do t'a filloj me PHP. Tash, në programim, këto tri vetit që unë i përmenda, identiteti, emri, atributet, sjellet apo metodës, ruhen në klas. Dhe do t'së vazhdojnë këtu në PHP, class, edhe emri në klasës, po, s'pari në PHP se që të një duhet të putin këto në një tag brenda PHP-s, e cila kështu e fillon tag në PHP edhe e mbaron, edhe do të fillojnë me klas, class. Okay. Class edhe emri i klasës do t'ja lë molla. Pasaj brenda në trupin e klasës, e që t'u e hapë një trupin e klasës në PHP me curly brackets, me klapa gjepëtore, edhe them atributi parë, do të bëj këtu me komente, them atributet e klasës, e objektit të objektit. Pas ne i quajtëm këtë klasë, për shkak se klasa konsiderohet si kur një blueprint, si kur një mbështjellës i objektit që ma vonë do ta inicializojmë atë objekt. Okay? Atributet e objektit edhe shënojnë atributin e parë, edhe shënojnë public, një atribut publik i cili e ka e ngjyra. Okay. Pikpresje në fund,
tash ngjyra e kuqe thej. Okay. Atributi i dytë është forma. Okay. Forma rrumbullakët. Rrumbullakët. Okay. Edhe e shënon një metodë, që do të shënon një sjellje, apo metoda. Edhe të thejmë për metodën është një funksion. Ma e men, metoda është një funksion një objektit. Dhe e lejmë emrin ngrën. Okay. Ngrën edhe këtu është ma e men, se e hapim një funksion me kapa gjelëprore. Okay. Të është trupit është një funksionit. Edhe këtu do të thejmë këtu funksion do të bën echo. Un e ngrën një mall dhe ditë. Okay. One apple a day keeps the doctor away. E dhe në gjithë shqipë e përdojnë në shpesh. Një mall dite, e thrajnë ditë dhe një doktor. Ok, do të vazhdojmë tash e kryu dhe më thonë një blueprint, apo një mbështjes të objekti, e cili ka identitetin, i ka atributet, tash ti mund me pas atributet shumë këtu, mund të pas funksionin ndryshme, metoda ndryshme, si që përmendim, telefoni mund të flitesh, flasë me telefon, apo mund të lysh lojnë o së bëra. Tash e përdorim këtë klas, e përdorim këtë në këtë mbështjellës në një objekt që na do ta inicializojmë. Okay? Instantiate a project, në një gjithë të termë në gjithë instantiate, në të vënë objektin në përdojmë, instantiate an object. Edhe ne do të thëjmë në këtë mënyrë, thëjmë emri në objektit o bë jë mola. Emri në lenë si të kështë që ti, edhe bëjmë një mola, është të një mola, edhe në këtë mënyrë e inicializon objektin mola. Një objekt është mola, i ka marrë gjitha vetit e kësaj klasës. Okay? Edhe tash une do të bëj vetëm që të demonstroj, e printoj tash vetin e parë, nëse bëj echo, edhe thejmë të obëjë mola, pik, e kemi aty brenda në gjyra. Po në gjuhën, në PHP, në gjuhë tjera është pik edhe atributi, dhe referor atributi, në PHP e ke këtë një shigjet në anën e gjatë, në thëmë biz edhe sheja më e marë sesa, që në thëmë një referorë, tash brenda të objekti, në dhe të thëmë referoju në gjyra. Ok? Edhe nëse bëjmë save të, edhe e bëjmë një shkojnë tash në browser, në kam Apache dhe të në është duke run Apache, është të Apache server, në thonë localhost është active, edhe kemi është një more class api HP, dhe bëj enter, e shëtë të një gabim për thotë të funksioni. Function, kemi arruar së jenë këtu, ok? Function, dhe bëjmë refresh, edhe e pamë se ne e printuam e kuqe, të më thonë e kryum objektin, objektit ja dham këtë blueprint, të më thonë këtë mbështjellës, si kjo është identiteti mola, edhe brenda i u referum atributit në gjyra. Ta që i referum e atë tjera dhe, në do copy të tonë këtu, edhe thejmë dhe në gjyres forma, po ashtu edhe metodën echo object mola dhe tash është ngrën a shef editori e gjen e kupton se si e kemi kjo klasën edhe ki i jetë këto par hints apo ndimën që të nërsh emat sa më të sigurë. Ok, ngrën, tash e shifni këtu kam futur në klapa, funksionin, për shkak se kjo metodë është në sjellin brenda, në kështë atribut. Edhe se bëj këtu refresh, e shof se kemi e kuqe, rrumbulla, këtu në ngrëni, gjitha me një rresh, nëse dojmë të ndajmë këtë, një afut në
këtu një BR tag. Në marim me BR tag, ka qenë në PHP break line, apo? Në falë në HTML. Nëse marim me për HTML, kjo është thjeshtë një BR tag e cili e break line, bën një rashtëri. Okej, okay, e ku që e rumullakt, unë e ngrëni një mol në ditë. Dhe më thonë, në këtë mënyrë, përdojnë objektet në PHP. E vazhdojmë të është në Python, është Ajo më thjesht në Python, në dhe të hapi PyCharm, këtë ID, që do të përdoj. PyCharm mund me instalu online, dhe të një shumë të PyCharm, për parës të instalu në PyCharm, instalu në Python, për website në Python. Ok, unë të ashtu do të shkoj dhe kryoj një projekt të ri, create new project. Okay. Edhe nëse kjo nuk ju del, atëherë shkoni te file, new project, po zakonisht kjo për headquarter del, create new project, edhe gjelo emri projektit Mola. Ku du të kryoj projektin, e vendos ku do shti, unë du të vendosi projektin këtu të Redvan, në një folder në Redvan, ti mund të vendosi shku të kështë dëshirë ti, edhe të them këtu OK. Is that empty? Would you like? Yes. Ok, kjo tash e ndërton një projektri në Python, në emën Mola. Kjo të largoj të hints, apo mdimu të që në e kjo. Edhe na, do t'i jep kjo external libraries, të libari që ti mund të përdorësh në Python, edhe nuk do t'i përdorim ato tash, do t'i bëjmë isha shumë tjesht, të vitu të folderi Mola, do t'i bëjmë right click, dhe t'i new Python file, e shetë t'i. Edhe emrin do t'i alo Mola, përso, pra, Mola. Mola. Nëse do n'i alesh py, është e për extension i Pythonit, apo, në kjo, sufiksi i Pythonit. Në do t'i alo vetë Mola, nëse e len vetë Mola, kjo një automatike, editori e shenon py, vetëm zgjede të Python file, ok? Edhe hit OK. Të dhe më thonë e ka krijuar një mola të Python. Ta është nga më një kemi në nësi të përdojmë i këtë file. Që këtu autori thot idiongo, për shak se kërë kemi saluar editorin, kam kërë idiongo, në të talë argoj atë. Edhe fillojmë në Python të shenojmë klasën si kurse që bërëm në PHP. Class, dhe emri mola. Ta është në Python, e shenojmë këtë njërë. Okay, Mola edhe lëmë dy pika. Ta është indented, ka hapsirë ta është në fillim. Në Python nëse ki hapsirë tru, nuk atërë kjo e kupton se je brenda trupit të klasit. Nëse e marim e për PHP e patëm atë curly bracket. Në Python jo, syntaxa është ndryshe. Tu e kemi një colon edhe Mola. Ta është për atributët është Malet në Python, shambri, këtu do të shënoj vetëm e para ke njyra, është e barbart me e njyra e kuqe. Asë nuk e nevoj të bërë shpik presje vetëm, dhe shtëri këtu. Pas taj kemi forma, dhe në forma është gombullakët. Definicioni në Python është def. Okay, apo metoda, metodat, sjeljet, disa gjy programuse kemi pahtu si për metodat e klasës, metodat e objektit, apo kemi pahtu si për definicione, apo funksion. Okay, gjitha to referon në sjeljet, behaviors. Të objektit, definition, i thejmë është, pa kja jo ngrën, apo, nëse e marrë në njëtë një definicion si për atë tjerat, edhe nëse bëju në këtu flapat e shef editori shënon self edhe në jetë hapjen e këtë funksioni. Self tash e definon për qëndrimi, kjo një variabli, e cili sërti të përdojmë atë, e definon në qëtën në gjithë shqipë anglisht, në scope, dhe më tonë e definon ku është për qëndruar këtë funksion që kur të përdojmë self, ne mund të referomi të gjitha metodave, të gjitha atributeve të kësaj klasë, vetëm. Kjo do më thonë dedikohet vetëm kësaj klasë, ok?
Edhe brenda tashtu do ta shënojmë print. Edhe shënojmë këtu print unë ngroni një mol në dite. Okej, okay, atëherë e përdorim tashtu këtu. Nëse shkojmë poshtë. Edhe shikni tash që nuk kemi nevojë të mbyllim papa gjatë prore, duke syntaksa. Syntaksa e Python është ndryshe. Syntaksa e Python mire të mire. Indentimin apo largimin e rreshtave edhe ajo e kupton se ku është ku hapet klasa, ku hapet definicioni që nga. Ok, atëre për me inicializu objektin është halo ma thjesht se ku kemi që kemi objektin inicializu të kemi kemi o dhe një mola është e bravart me mola nuk e dhja duhet të fit një që duhet të fit një këto më shtalë një, po e përbojnë tash edhe nëse ne tash bëjmë print edhe print file print edhe do të thejmë o bëjë mola edhe këtu do të thejmë printojë një gjyren të parën ok se bëjmë këtë printimin e parë mund dhe të klikoj këtu të fajli edhe nëse bën right click mund të thesh run ok edhe punoj dhe më thënë e ku që bënëm inicializimin mola do të printojë ku që tash nëse shkojnë edhe vazhdojnë këtu print kemi ombë i gjë prap edhe kemi forma edhe në fund e kemi tash të fundit me që këtu kemi vetëm print tash e këtu e kemi print mund të vetëm të thrasmi të funksion edhe të thejmë ombë i gjë mola pik ngrën për shkak se ngrën vetëm e ka tash print të bëjmë run apet ose mund të klikojmë këtu në anën e tjerë run edhe i shohim e ku që rëmbullak unë ngrëni një mall në dit shumë thjesht njëra se si i përdoni objektet në programin tash ku përdojnë objektet pse është ardhë ideja të i përdojnë një objektet, që farë jonë këto? Është një metodologi, një paradigm të në ndërë, në këtë një gjurë shqipe paradigm të farën, po një metodë e cila e mundëson programerin që të organizoj kodin shumë më mirë, të i kjetë definicionet e kodit edhe të kjetë ma erjedh shumë programimi, ma i ledzu shumë për developerat tjerë. Tashtë kjo metoda, paradigm OOP-s, ja ka nisë në vitet e 80-ta, dhe me thonë, ku shumë programera, kam përdojnë gjumë programuse pa OOP atëherë, të kënë s'ka egzistuar, për atë 80-tave edhe kodi është ndarkuar në atë mënyrë që tjertë kam pasë vështërsisht të legjën kodin, në thonë është qytur një strukturë e programimit mos me hi më fell në mënyrë hierarkie në funksione se si ndahen modulet e një aplikacioni edhe kjo e ka bërë që një fail të ketë shumë rreshtat kodit ose tjertë të kenë vështërsi të lexojnë të përcjellin kodin edhe ka lindur ideja e object oriented dhe më thënë ti të organizon kodin me objekte. Keni po se këto do të përdojnë shpesh, objektet mund të jetë një objekt për një tabel në database. Dhe ku e përdojnë objektin, mund të përdojnë për një tabel. Shkëmë një objekt i mbojnë të gjitha dëmat e një tabel, një rekord në database, e kështë më rrë. Ok, atëhere mirë mbeqi, unë do të ha një mu edhe shpesoj se këtë ushtrimore e keni kuptuar si kurse me mëlla e në database.